ku dy persona u lënduan. Por informacione më të detajuara sa i përket këtij rasti na sjell me anë të një deklaratave tonë Elçani, ushtrues detyrë i drejtorit të policisë për veriun e vendit. Ndjekim bashkë. Mbrëm pak para mesnatë ka ndodhur një shpërthim me granatë dore tipit M75 në rrugën e Kollashinit në afërsitë një lokali e quajtur Bishevac. Në atë lokal kanë qenë duke qëndruar 3 persona. Në momentin që kanë dalë prej aty, derisa ishin duke hyrë në veturën e tyre, ka ndodhur një shpërthim me granatë dore. Dy persona janë lënduar, njëri nga ata më lehtë, jeti më rënd, mirë po janë jashtë rrezikut për jetë. I treti nuk është lënduar. Pistat e hetimeve kemi disa, mirë po kemi të bëjmë rast kriminal, kështu që ose është qërim e sapësh ose burgje ose diçka të tillë, mirë po nuk ka të bëjmë diçka me lidhje etnike ose diçka të tillë. E thatë që ka pas disa të lënduar, të njëjtit janë dërguar këtu në spitalin e Veriut dhe po ashtu a ka pasur edhe dëme materiale për rreth që është raportuar? Po kanë qenë 7 vetura të dëmtuara nga ky rast, për arsye se është hudh granatë dore, rasti është tentim vrasje rënd edhe shkaktim rreziku të përgjithshëm. Mirë po persona të tjerë të lënduar nuk kemi përpas atyre dyve. Njëri më lehtë, jeti më rënd. Janë intervistuar këta të dy, cilat janë ndryshimet, a ka ndonjë person të identifikuar deri më tash? Njërin nga ta është intervistu, me cilin kemi pas mundësi me fol, mirë po kemi intervistu dhe personat e tjerë, puna jona kjo, kështu që kjo mbetet tash pjesë e hetimeve. A kemi ndonjë të dyshuar aktualisht? Nuk mund të themi diçka për dyshime, nuk kemi të arrestuar, kjo është me rëndësi deri në këtë moment, ne jemi duke punu në drejtim të ndryshimit të rastit. E cënon kjo diçka sigurinë në këtë pjesë veriore që është pak më e ndjeshme për vendin, pra a janë të sigurt qytetarët aktualisht? Me që se ta që nuk ka të bëjt diçka çështje etnike, ka të bëjt me grupacione brenda. Ja, aspektin e sigurisë kjo nuk e cënon as pak, kjo është rast kriminal, i pastër, edhe me pastër mundësi, për shembull, me pastër në një pakënaqësi për ndonjë rast tjetër që do të ndodhë, ne është më rëndësi që të merremi me atë rast, ne kemi konsiderojmë që kemi njerëz mjaftueshëm që të merremi me to. Kjo është rast i pastër kriminal.